אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה. אסלאמו עליכום ורחמתullahi וברכתוהו. Takohemi për të vazhduar rrugtimin tonë në lidhje me mësimin e shkronjave të Kur'anit e ndershëm. Sot me lejet Zotit do të përmenim diçka në lidhje me një shkronje të re. Ajo shkronjë është shkronja N. Emri i saj i plot është Nun. Nun, Nun. I kujtohet që nga fillimi për çdo shkronjë e kemi përmend se secila shkronjë i ka nga katër forma, ashtu. Forma e parë e vetme. Forma e dytë është e fillimit, sakt. E treta ishte e mesit, bukur shumë. Dhe e fundit. Shkronja N, dëgjoni mirë, e vetme është kësisoj. Këtu fillojmë, së shkruari, shkojmë poshtë, këthejemi dhe paralel me aty ku kemi fillu. Një pik të vogël në mes. Keni të kjartë? Shkronja N e fillimit dallën për e shkronjes në të vetme, për arsye se është sigur se me qenë kjo pjesa e parë e saj, dhe pika shkon pikërisht këtu mbi të. Ju ngjan me shkronjën? D. Me shkronjën D, e vërtet është. Mirë po, shkronja D, kemi thonë, nuk pranon me ulim nga ona e saj e majtë. Pikërisht, sepse po të pranon të shkronja D, lidhje nga ona e saj e majtë, atëherë do të përzihej faktikisht asht në asht dhe. Kjo është, domethënë, ajo dallim që ka bën atë. Në e mesit është kësisoj. Pikën e ka lart, mos harrojmë. Dhe në e fundit i ngjan shkronjës N të vetme, por se e ka një vis lidhse nga ana e djathtë e saj. Kemi të qartë? Po. Shkronja N e fillimit dhe e mesit ngjojnë plotësisht me shkronjen J që kemi përmend, por dallojnë prej saj me pika. Shkronja J ka pas dy pika ku? Poshtë. Dy pika poshtë. Domethënë edhe e fillimit edhe e mesit, ndërsa shkronja N ka një pikë sipër. Kemi të qartë? Po. Vazdojmë tutje. Shkronja N me fetha, në të gjitha format e saj, varësisht se ku ndodhet ajo në fjalë, lexohet ne. Shkronja N me kesra, varësisht se ku ndodhet ajo në fjalë, e vokalizuar tha me kesra, duhet lexuar ni. Ë? Ni. Ni, shumë bukur. Dhe shkronja N me dhamme. Pa marë parasysh se cila pozit e saj është, a është e vetme, a është e fillimit, a është e mesit, a është e fundit, kur është e vokalizuar me dhamme, duhet lexuar nu. Nu. Prandaj, jo njëherë, po gjithë herë kemi përsëri, gjithsesi duhet të jetë shkurt. Gjithsesi duhet të lexuar shkurt, shumë bukur. Vazhdojmë tutje. Shkronja N, kur ka tenvinin N, mundet me qenë edhe neja e vetme me tenvinin N, por mundet me qenë, e këtu vjen pa elif, mundet me qenë edhe shkronja N e fillimit me tenvinin N, porse mbaron me elif. Jena të kjarë dhe këtu? Po. Mundet me qenë gjithashtu shkronja N
je duke shkruar, mundet me qenë e mesit, lidhën nga ona tjetër andej, dhe përfundon me tenvinin en, por sigur se në rastin të cilin e përmenëm, të forma e fillimit, atër dhe më thonë, mbaron me elif. Gjithashtu mundet me qenë shkronja në, e fundit me tenvinin en. Edhe pse këto raste mund me qenë të rolla, mirë po mund të na vijen. Mund të na vijen. Mirë, si lexohet kjo? Nen. Nen. Bukur shumë. Shkronja N. Me tenvinin in mund të vije shkronja e vetme. Me tenvinin in. E fillimit asnjëherë nuk mundet me ardhmë me tenvinin in. Më kuptoni? Për arsye se kemi thënë tenvini vjen në fund të fjalës, ose mundet me ardh i vetëm. Gjithashtu, nuk mundet me ardh as me shkronjën në të mesit. Por se mundet me ardh me shkronjën në të vetme, edhe me shkronjën në të fundit, e zakonisht vjen kjo. Gjithashtu shkronja në, si lexoj nin, do më thonë me këtë rast, nin. Shkronja në, me tenvinin un. Mundet me ardh shkronja në e vetme. Asnjëherë, në asnjë rast, në asnjë formë nuk guxon të vije shkronja në e fillimit e as shkronja në e mesit me tenvinin un. Sigur se këtë që e përmenëm më lart. Porse zakonisht vije shkronja në forma saj e fundit, dhe më thonë, me tenvinin on. Kemi të kjarë dhe këtu? Po. Në regullë. Vazhdojmë tutje. Kemi mësu dhe një regullë tjetër përveç shkronjave. A është sukuni. Sukuni, kemi thonë, nuk vjen në fillim të fjallës, por se a i vjen në mes ose në fund. Prandaj, po e zëmë shkronja në. Është me sukun. Para, duhet pa tjetër të ketë diçka. Si duhet lexuar me këtë rast, Minire? En. En. Duhet të zgjatur en? Jo, shkruja nuk duhet të zgjatur, por duhet të thuat shkort. En. En. Gëzim, duhet të japim një ë, apo me rastin e lidhjes, ku ka sukun en? Jo, duhet të për të borë en. En. Detyrimisht, duhet të ruhemi të mos krijohet një tingull, sikur se tingulli ë në gjuhën shqipe, en, sepse është gabim. Domethënë, por duhet lexuar en. Enis, këtë rast, si lexon? En. En. Amar, këtë rast, si lexon? On. On. Në rregull. Po kjo? Nida? Nën. Nën, bukur shumë. Kemi të qartë në lidhje me shkronjën në? Po. Edhe një rezume, para se me fillu me lexu. Shkronja në shqiptohej njëjtë sikur se shkronja në në gjuhën shqipe. Po. Arabisht edhe shqip shqiptohet identik. Në rregull. Shkronja në e gjuhës arabe kishte katër forma sikur se gjitha shkronjat e tjera. Shkronja në e vetme kishte këtë formë. Më pastaj shkronja në e fillimit kishte këtë formë. Përmendëm që në fillim që duhet të kemi kujdes të mos e përzijem shkronjën në të fillimit me kën. Në shkronja në dhe. Dallimi ku qëndron ato? Janë shumë të përafërta. Por se shkronja dhe nuk pranon të lidhet nga ana e majt e saj, ndërsa shkronja në pranon të lidhet nga ana e majt e saj, në rregull. Më pastaj shkronja në e mesit ishte e ngjashme me këtë shkronja në të fillimi, përse kishte një vizë lidhëse që përmendëm herën e kaluar, sigur i ka hap kratë të dy anëve dhe pranon lidhje edhe nga ona djathtë, edhe nga ona e majtë e saj. Ky është funksioni, do më thonë, prandaj gjendet në mes. Dhe shkronja në e fundit është e ngjashme me shkronjën në të vetme, por se ka një vizë
lidhëse që të regon këndej ka ona e djathë lidhët, ndërsa ka ona e majtë nuk pranën lidhje. Mirë, përmendëm se shkronja në e mesit dhe shkronja në e fillimit kanë gjashmëri edhe me një shkronje tjetër. Cila ishte ajo shkronje, Nida? Shkronja në e fillimit dhe e mesit kanë gjashmëri me shkronje një, përvec se dallimi është sepse shkronja në ka pikën si për shkronjes, ndërsa shkronja J ka dy pika poshtë shkronjes. Shumë bukur. Kjo është domethënë dallimi. Shkronja në ka një pikë si për shkronjes, ndërsa shkronja J ka dy pika poshtë shkronjes. Në rregull, shumë. Minire, shkronja në, kur ndodhet e vokalizuar me fetha, do të lexojmë? Le. Amar, shkronja në, kur është e vokalizuar me kesra, si do ta lexojmë? Ni. Në rregull. Enis, shkronja në, kur është e vokalizuar me damme, si do të lexuar? Duhet lexuar nu. Nu. Ashtu? Po. Sakt. Albana, çfarë kemi përmend dhe qëllimisht tek çdo shkronjë e ri përsëritim? Detyrimisht. Detyrimisht kemi thënë kur janë të vokalizuara të jenë gjata, po ne, ni, nu, ha? Detyrimisht shkurt. Pikërisht kjo, sakt. Në më thonë, detyrimisht do të jetë shkurt. Por, kur është gëzim, shkronja në me tenvinin n, a mundet me arë në të gjitha format, kur më bort tenvinin n sipri? Po. Mundet me arë. Po. Mundet, shumë sakt. Por se, kjo është shumë e rollë, kjo është e zakonshmja, kjo edhe kjo. Në regull, të në vini N, e vjen një elif zakonisht pasoj. Kur vjen që kjo elifi, qka do me thonë? E zgjata po nën? Jo, nuk e zgjata, aja vjen pas të në vinit N. Do me thonë, vjen elifi natyrshëm pas të në vinit N, por se në asnjë mënyrë nuk e zgjata. E as nuk jetë ndonjë ndryshim tjetër. Në regull. Enis, tenvini in, mbi shkronjen në, ose me shkronjen në, se tenvini in vjen poshtë shkronjes, vjen në të gjitha format, apo? Jo. Në cilat forma vjen? Nuk vjen, vjen vetëm në shkronjen e vetme dhe të fundit. Dhe të fundit. E, a ka ndo një rast? Kur vjen në shkronjën në të fillimit dhe të mesit? Jo, nuk ka. Dhe më thonë asnjëherë. Si kur minire, shkronja në, kur bartë të nvinin on, nuk ka asnjë rast kur ajo është e vetë e fillimit apo e mesit, por se detyrimisht do të me qenë ose e vetëm ose, e fundit. E fundit, shumë sakt. Nërse te sukuni, e patën pikën që nuk duhet me u kriju një tingull në gjashëm në shkronën ë në gjuhën Shqipe e as nuk lejon zgjatje. Jemi të kjarë, direktor? Po. Ka diçka të paqartë në lidhje me shkronjën në? Jo. Në regull. Nëse atëherë, nëse jemi të gatshëm, faktisht, fillojmë së lexuari. Amar, të lutëm, mund të fillosh me reshtin e parë? Yeah. Në, je, nu, je, ni, ji, ni, nu, nu. Nu? Nu, nu. Shqede njerë, dy pikat poshtë, cila shkroni ka poshtë? Nu, ju. Nu, ju. Shumë bukur. Minire? Ni, ju, ju, ne, ju, ni, nu, ju, je, ne, ne. Bukur shumë. Enis? Je, ui, ne. Bukur. Je, ni, ni. Bukur. Je, ne, ne. Bukur. Ji, ne, ni. Shumë bukur. Ji, ni, nu. Mrekullu shumë. Nida? Ju, ne, ne. Ju, ni, nu. Ju, ni, ne. Je, ne, e. Ne, i, ne. Shumë sakt. Shumë bukur. Shumë bukur. Gazim, mund të vazhdasht, lutëm? Me, me, u. Bukur. Di, di, e. Di, ji, u. Di, du, du. Bukur. Du, du, je. Bukur shumë. Enis? Ni, nu, nën. Ji, ni, nën. Nu, në, në, on. Je, në, on.
Ni, në, nën. Bukur shumë. Nida, resht në fundit të lutëm. Nau, po? Nej, jan, nan, bukur. Ren. Ka diçka të pakqartë në lidhje me shkronjën në? Jo. Jo. Më thonë, as në aspektin teorik, po as në aspektin praktika, po? Po, po. Në regullë. Të dashur shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjën në. Ju presim në emision e tjera me shkronjat e tjera. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.